Bashkimi për Demokraci fillimisht ka mbështetur rekomandimin e paraqitur në Strasburg të kryetarit të radhës të Këshillit Evropian për një zgjidhje politike të krizës në Shqipëri. Për këtë të gjitha partitë opozitare janë drejtuar edhe presidentit. Ato dënojnë çdo akt dhune dhe mbeten vetëm tek realizimi i kërkesave me mjete paqësore. Ky Bashkim Demokrat konstaton se në raportin e mbajtur nga kryetari i radhës ignorohet fakti se Shqipëria sot është vendi i burgosjeve, i vrasjeve politike. Në këtë raport nuk është përmendur dhunimi nga qeveria i marrëveshjes së 9 marsit, si dhe arrestimi në mesnatë i 6 funksionarëve me akuzën absurde. Mos përmendja në këtë raport e arrestimeve politike, vrasja e Azem Hajdarit, si dhe mosdënimi i aktit terrorist, do të thotë që kryetari i radhës nuk kontribon në qetësinë dhe stabilitet. Ndërsa për arrestimet e dy gazetarëve, Bashkimi për Demokraci mendon se shteti ka arrestuar pikërisht ata që e mbrojtën dhe jo ata që e braktisën. Ky shtet nuk mund të arrestojë kriminalët e vërtet sepse ato i ka brenda strukturave të tyre. Një shtet që arreston gazetarët dhe censuron radio televizionin nuk është shtet.